Hakmarrja mes dy bandave duket se do të ketë një fund, madje çdo ditë më shumë ajo po e gërsohet, duke arritur të vrasin kokat kryesore të bandave përkatëse. Zëna filla historisë kriminale 20 vite më parë, kur Jani Alia i qellon me thikë shokun e ngushtë Elton Çiços, vrasje që detyroi Çiçon të betojë për hakmarrje, ngjarje kjo që ndodhi në vitin 2000. Më pas, dy të rinj nga Tepelena emigrojnë në Greqi ku merren me aktivitete kriminale. 3 vite më vonë ata arrestohen dhe si për ironi të fatit, vuajnë dënimin në të njëjtin burg. Konflikti nuk mungon as këtu. Elton Çiço qëllon me thik Jani Alian, këky i fundit mbetet i plagosur, pasi dalin nga burgu të dy kthehen në Shqipëri, ndërsa vijonin aktivitetin kriminal, kryesisht në fushën e trafikimit të lëndëve narkotike, aq më shumë rritej edhe etja për hakmarrje. Pasi veç plagosjes së shokut të Çiços nga Aliaj në vitin 2000, tani mes tyre kishte edhe një tjetër konflikt të hapur, ajo e prishjes së pazareve të drogës. Hakmarrja vazhdoi në Shqipëri. Në mars të 2015-s, Çiços i dhunojnë prindërit brenda në banesën e tyre në Tepelen. Mesazhi ishte i qartë për Elton Çiçon, nuk vonoi dhe nisi më njëherë punën, identifikimin e autorëve që i dhunuan prindërit. 3 muaj më vonë, ekzekutohet personi që dyshohet si një prej autorëve dhunues të të moshuarve Çiço, Robert Rama, vritet më 10 qershor në zonën e njohur si Shkoneta në Durrës. Më 4 maj të 2015-s, autorit të dy të grabitjes, ai që dyshohej që kishte bërë transportin deri në shtëpinë e prindërve të Çiços, Elvis Imerit, i vihet një sasi eksplozivi në makinën e marrë me qira, por atentatet ndaj tij vazhduan edhe më 9 dhjetor të 2015-s, i vihet eksploziv vëllait të tij, Elton Imerit, ish ushtarak, i cili për shkak të shpërthimit humbi njërën këmbë, por fatmirësisht i shpëtoi vdekjes. Hakmarrja mes bandave vazhdon edhe në 2016-ën. Më 10 janar Elton Çiço qëllon ndaj Jani Alijait, por këtë të fundit nuk e ka pas një plumb. Ndaj Jani Alijait bëhet një tjetër atentat në prill të 2016-ës në Gjirokastër, ku mbeti i plagosur letë në dorë. Ai nuk e denoncoi në polici këtë atentat, duke thënë se nuk ishte konflikt me asnjë, por një javë më vonë, më 1 maj, ai vret me pistolet Elton Çiçon. Për ngjarjen policia shpalli në kërkim Jani Alijain dhe Renato Milloshin. 4 muaj më vonë, më 1 shtator, i bëhet atentat në Elgert Patës në Tiranë, ku plagoset letë në vesh. Ky i fundit njihet si kundërshtar me Çiçon. 2 muaj më pas, në tetor, i bëhet atentat shoku të ngushtë të Elton Çiços, Andi Mustafaraj, një vrasës me pagesë qëllon 4 herë në bark, por fatmirësisht Mustafaraj shpëton këtë atentati. Nuk vonoi shumë dhe pak javë më pas, qëllohet me breshëri Kalashnikovi në Elgert Pata, miki Jani Alijait dhe armik Elton Çiços. Kjo është hakmarrja e radhës, por nuk dihet nëse është e fundit.